Në kuadër të tetorit të librit, takimet për librin dhe përkthimin synojnë të nxisin vëmendjen ndaj detyrsisë në diskursin publik. Shpesh kjo vjen duke rikujtuar figurat që shkruan rrugën në kohë të vështira si shkrimtarët e viteve 30, Olga Plumbi, Musineko Kalari, Urani Rumbo, Mila Vangjeli e të tjerë që patën një fat të trisht gjatë diktaturës për mbetën pika referenca. Librin janë shumë ndëruar që një panel grash që janë bërë bashkë në jetën e tyre, jo vetëm nga shkrimi, por edhe janë bashkuar, e kanë përdorur shkrimin për të hyrë në politikë, për ta përdorur politikën për të mirën e gjitha e përbashkët të gjithë neve, të flasim pikërisht për këto gra, por edhe për gra të tjera, të cilat kanë bërë dhe kanë pasuruar mendimin në historinë e kulturës shqiptare. Një takim me gra politikane i kujtoi shkrimtarët në qendrën e librit, duke kërkuar te figurat e tyre orientim për të sotmen. Selfi Xheci u broja, Olga Plumbi, Musineko Kalari, Urani Rumbo, Mila Vangjeli kanë qenë gratë më të njohurat për shkak të rolit dhe të pranisë së tyre në shtypin e kohës, por historia jonë ka dhe gratë të tjera, edhe pse të pakta, që me rolin e tyre kanë qenë protagoniste për çështjet gjinore, me kauzat e tyre për edukimin e grave dhe vajzave, për inkurajimin dhe mbështetjen e arsimit me të gjitha në Shqipëri. Ja, Diana Çuli, Elena Kadare, Natasha Lako, pra këto zonja me virtytet larta, me këtë përgjësit madhe, e kanë vajtë o thelbin e feminizmit të cilën mjedisi, ideologia, nuk mund t'ja kryon të dot. Gratë që jetojnë mes politikës e letërsis, lexuan pjesë prej shkrimeve të intelektualve të viteve 1930, duke risjell në ditët tona bashkohësinë e disa dukurive dhe nevojën për të nxitur emancipimin e lirinë.